Rusja është në qendër të vëmendjes globale për shkak të samitit të NATO-s që po zhvillohet në Ankara me pjesëmarrjen e të gjitha vendeve, shteteve, krejeve të shteteve të vendeve antare të aleancës, por mbi të gjitha për pjesëmarrjen e Donald Trump, presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kështu samiti rikthehet në Turqi pas 22 vitesh. Në qendër të vëmendjes janë disa çështje, duke filluar nga Ukraina, por edhe problemet brenda aleancës. Megjithatë, ne për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh në Ankara, pravaskenat, por edhe ato takimet e liderëve shqiptar aty, në fakt kryeministrit Edi Rama, sepse nga Kosova nuk ka pas pjesëmarrje, do të flasim me zotin Bora Zukali, kryetari i shoqatës Vatra në Stamboll. Bora, përshëndetje dhe faleminderit shumë. Përshëndetje, edhe unë ju falenderoj, është kënaqësi për mua. Faleminderit ju. Çfarë po ndodh në samit, çfarë duhet presim, çfarë po diskutohet, çfarë është ajo që ne nuk kemi parë në Shqipëri nga transmetimi i mediave turka aty, pra paskenat, takimet mes liderëve, pra ka shumë zhvillime. Në një moment kur Shtetet e Bashkuara sulmuan sërish Iranin. Vërtet është një samit i veçantë, samiti 36 e NATO-s dë vitin 2026. Ka filluar në Ankara, ki dije, edhe një ditë më përpara kishin filluar delegacionit për të ardhur, këtë hënën, edhe dije presidenti Donald Trumpi edhe zoti Edi Rama nga Shqipëria, edhe ata erdhen, edhe të gjithë liderët u bashkuan me një ceremoni e veçantë, sepse në sarajin Beştepe, ku jeton edhe ku ka zyrat të gjithë presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogani, atje me një ceremoni veçantë u pritën me ushtrinë të Republikës, edhe me ushtrinë të kohës ottomane, me mehteranët me Jeniçerit edhe me ata, një ceremoni edhe me Kuwait, një mikpritje special u bë, edhe të gjithë liderët që erdhën ishin të kënaqur, edhe pas ceremonisë për darkë një bremje u bashkuan, dhe ajo bremje filloi edhe vazhdoi miksore, të gjithë liderët ishin atje, edhe disa liderët që nuk ishin antarë të NATO-s, për shembull presidenti i Ukrainës Vladimir Zelenski, presidenti i Koreos së Jugut, që kishte emrin po kanë qenë ftuar, pra që nuk janë pjesë aleancës, por kanë qenë ftuar. Po, sepse situata është shumë e rëndësishme edhe e mban gati gjithë anës e botës, pandaj problemet vetëm të NATO-s jo të gjithë botës janë, vetëm në këtë tavolinë të zgjedhen disa probleme, edhe të gjithë kontrolli po bëhet nga Amerika, sepse ai po dominon, po i orienton, sepse buxhetin ose disa deklaratat ose disa gjërat e nevojshme të gjithë nga Donald Trumpi sillet në tavolinë. Për këtë moment Evropa me Donald Trumpin ka diçka probleme. Në fillim në luftën e Ukrainës me Rusinë, edhe pastaj luftën me Amerikës edhe lufta bashkë me Amerikën, Izraelin, që po bëjnë luftë me Iranin, edhe këto problemet po vazhdojnë. Për këtë moment duhet të bëhet një paqe diçka, vetëm për Amerikën me Iranin, për këtë moment nuk ka kështu një shans, vetëm ditat e ardhshme për luftën e Ukrainës, po presim një paqe, edhe nga kjo pas kësaj paqes do të marrë fyroma edhe Evropa, sepse Trump i thotë Evropa nuk merr iniciativë të tërë shpenzimet ose të tërë forcat speciale, çdo gjë i financon Amerika, i dërgon Amerika, nuk na
jep mbështetje Evropa, edhe këtu ka një prag tjetër, sepse një NATO e fuqishëm të bëhet, vetëm brenda e NATO-s një Evropë të fuqishëm të bëhet. E ka nevojë sepse Evropa do të heq veten në një statut tjetër. Më përpara fuqinë e vetes ose kufizimin e vetes do ta ketë, sepse është problem të gjithë të luftojnë, Evropa të ngarkohet edhe me ekonomi, edhe me çdo gjë, me buxhet, edhe kjo nuk është një gjë e mirë. Për këtë moment edhe Turqia jep mbështetje, vetëm problemet në këtë rajon, në këto zonat nuk mbarojnë kurrë, sepse për këtë moment ose Iraku ose Suria, dhe këto vendet pak ka qetësi, vetëm nesër pas nesër nga Izraeli në Suri, ky është një operacion të bëhet, ose kur të bëhet ky operacioni, Turqia nga këtë ato të ketë një atak për Surinë, që mos sjell nga kodrat e Golanit Izraelin deri në kufinë e Turqisë, edhe këto do të jenë probleme të ardhshme, do ta shikojmë situata kështu shkojë. Vlerësimet e Trumpit për Erdoganin nuk kanë munguar, ishin të shumta. Edhe po duket sikur kjo ndryshoi çik ekuilibrin e peshave në këtu, sepse është zemëruar Turqia, më duket. E ndryshoi çik ekuilibrin si shumë. Tani Erdogani miksin me Trumpin mire ka, sepse të gjithë këto gjerat janë bashkë, edhe Erdogani i jep mbështetjen, edhe kishte ambargo për këto avionat, aeroplanët ushtarak për F-35. Tani më duket fillimisht 5 copa do të lejohen, kjo do jetë një avantazh. Edhe Turqia provon një avion ushtarak, e ka emrin Kaan. Kjo është një avion shumë special, vetëm kështu një problem ka, motori i kësaj avionit po vjen nga Amerika. Amerika deri tani nuk i ka lejuar që të dërgonte motorët të avionit. Pas kësaj Trumpi ka thënë edhe ato do t'i dërgojmë, ata embargon do ta lishojmë. Edhe kjo do të jetë një avantazh për neve. Nga ana e Shqipërisë po të vijë, kështu po flas, samiti 2027-s do jetë në Shqipëri. Ka dyshime, sepse edhe Bloomberg shkruante sot që bazuar te një zyrtar i lartë i NATO-s që ka dyshime nëse do bëhet. Tani Shqipëria ka këto buxhetet 2.6%, të gjithë antarët tjetër 5% këto buxhetet. Edhe kështu një gjë, me shumicë liderët të Evropës, jo të gjithë antarët e NATO-s, liderët të Evropës kanë dëshirë që të bëhet samiti 2027 në Shqipëri. Deri tani nuk është fiksuar, sepse deklaracioni akoma nuk është firmosur edhe nuk është shpërndarë. Këto takimet ose me kryeministrit ose me presidentin të edhe me delegacionet po kalojnë. Edhe zoti Edi Rama sot me zotin Recep Tayyip Erdoganin do të ketë diçka takime, edhe privat, edhe me delegacionin. Mendoj këtu Turqia do të jap një mbështetje Shqipërisë që të bëhet samiti 2027 në Tiranë. Por tek takimi Rama-Erdogan, si është pritur kryeministri i Shqipërisë aty, dhe se nga fotoja familjare pam që është interpretuar në Shqipëri si shumë, ishte larguar shumë, ishte vendosur larg. Por ka një ftohtësi në marrëdhëniet mes tyre, sepse kemi dëgjuar mjaft opinione, analiza nga Tirana që ndoshta edhe investimet Sazan nga arabët, por edhe çështje tjera mund ta kenë ftohur pak. Këto janë gjëra të vogla, sepse investimet Sazan edhe në Shqipëri janë protestat çdo gjë. Vërtet, edhe ato nga Turqia
i shikojnë, i kanë parasysh, vetëm këto merretvendjet nuk i prishin, sepse importi e eksporti me Shqipërinë është shumë të fuqishëm, shumë biznesmen janë në Turqi, nga Turqia në Shqipëri, shumë investim ka, edhe jo vetëm investim tregtare, investim ushtarak, investim ekonomik nga çdo ana, edhe shto të them këto nga të gjithë anët, edhe nga ana turkise, edhe nga ana të Shqipërisë, kush të jetë në kryesi, në qeveri, edhe ata të ndrojnë, kjo miksia të vazhdojë, sepse ka një histori me shumë qindra vjeçare. Unë ashtu e mendoj, për këtë moment nuk toket një problem, këto problemet të zgjeven, sepse edhe zoti Edi Rama në fotografi ishte në një qoshe tjetër, vetëm ashtu i kishte ardhur ralla, pandaj, sepse me Erdoganin edhe Edi Rama edhe bashkëshortja e tij kanë një miksi të ngushtë me familjet e Erdoganit edhe me komunitetin turk. Mendoj mirë të shkoj, mirë të janë në kulmin, janë në momentin më të mirë apo s'kan qenë ndonjëherë kështu raportet mes tyre? Vallai, tani ç'to të them, si shkruajnë gazetarët ose media, social media, nga Twitteri ose nga Instagrami, kush e dëshiron ashtu shkruan edhe manipulon. Tani të gjithë politika tregohet në tavolinë, vetëm ka një vije të kuqe nga ana ajo vija e kuqe, ka një politikë tjetër, ose në librin e të zezë ose librin e të kuqe ka një politikë tjetër. Atë as unë e di, as ti e di, prandaj mendoj mirë të shkoj me Turqinë, mirë të shkoj sepse Turqia me Shqipërinë është një partner strategjik. Sepse Shqipëria është krau i Turqisë në Ballkan. Shqipëria e dominon të gjithë Ballkanin, jo vetëm për tokën e tij, të gjithë rajonin e Ballkan e kontrollon. Shikoni, sot Kosova nuk është në NATO, vetëm KFOR-i, forcat e NATO-s të gjithë janë në Kosovë. Edhe të gjithë në këto tavolinët, forcat e KFOR-it të gjithë i kishin me planën, me strategjinë, me çdo gjë për sigurinë e Ballkanit. Aty është një general turk për momentin, por puna është që Turqia nuk e ftoi Aleanca Kosovën në këtë summit, pra nuk ka përfaqësi. Nuk ka, sepse Kosova akoma nuk është anëtari. Por në summitet e tjera kemi parë një përfaqësi si të ftuar, jo antar, pra pjesëmarrës. Ndoshta situata politike në Kosovë ka ndikuar. Tani në Kosovë është situata e qetë, nuk ka një problem. Shikoni, ku ka problem? Në Ukrainë. Ku ka problem? Në Iran. Cilën e kemi shumë afër? Korenë e kemi, sepse atje e kontrollojnë Kinën ose Iranin, ose Afganistanin. Të gjithë, prandaj ata dy liderët i kanë ftuar. Në Kosovë të kishte një problem, edhe Kosova atje to ishte. Summitin 2004 që ishte në Stamboll, atëre QB, atëre edhe ishte presidenti i Azerbajxhanit. Në atë kohë edhe ai ishte ftuar. Shikoni, në këtë kohë nuk ka nevojë, edhe ai nuk është ftuar sepse nuk ishte antar i NATO-s, edhe situata në atë rajon nuk është e rëndë. Të lutem, edhe diçka kam, nëse mund të thoni për darkën, Rama, Trump, Erdogan dhe të tjerët, kanë zbuluar diçka tjetër mediat turke, çfarë mund të jetë ndonjë diçka speciale aty? Tani këto detajet nuk dollën në shesh, sa të mbarohet summiti, sot mas drekës do të firmoset edhe deklarata, do të shpërndahet, edhe pastaj të gjithë ata mysafirët nga 32 shtet do të përcjellen nga Turqia. Pastaj këto detajet do të dalin në shesh, ose humor, ose politikë, çdo gjë, si kanë vazhduar në derët të mbyllura, ato do të në takim Rama Trump në shtrigim duarsh aty nuk kemi parë deri tani. Unë
mendoj që për këtë moment shumë e vështirë, nuk ka mundësi, sepse programi shumë ishte angazhuar, shumë edhe shumë i ngushtë, vetëm Trumpi takon e ka takuar Erdoganin, sepse organizimin e beri Turqia, edhe takohet, mendoj, me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s edhe presidentin e Komunitetit Evropian, me ata ose me disa liderë tjetër, për shembull me Zelenskin ose me presidentin e Koreas së Jugut. Borat, faleminderit shumë për bisedën. Edhe unë të falenderoj, është kënaqësi me ty, çdo bisedë është një nder për mua. Faleminderit. Gjithashtu dhe unë jam i nderuar për këtë bisedë që zhvillova me ju, edhe faleminderit ju për bisedën dhe për punën tuaj për shoqatën Vatra në Stamboll. Të jam mirënjohës shumë. Vatra po vazhdon, Vatrat me idetë e Skënderbeut, me idetë e Fanolit, me idetë e Ismail Kemalit, me idetë e vëllezërit Frashit, po vazhdon. Faleminderit. Faleminderit ju për punën.